në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Pas Turqis, lëkundet nga tërmeti Shqipëria, ja sa ishte magnituda dhe epi që ndra saj. Elbasan, lëkundet tërmetje në registruar pak qaste më parë në Shqipëri, Mësohet se epicendra e tërmetit ka qenë në fshatin Mjekës, rreth 7 kilometra nga Elbasani ndërsa lëkundjet janë regjistruar me magnitudën 4.1 të shkallës së Richter. Lëkundjet janë ndjerë në disa zona të vendit. Korespondentët raportojnë se tërmeti është ndjerë në Librasht, Përrenjas, të Blev, si edhe në Korç. Aktualisht nuk raportohet për pasoja dhe dëme materiale. Disa dit më parë, sismologu Edmond Dushi ka thënë se Shqipëria ka aktivitet sismik, por se nuk është rezikuar drejt për drejt nga tërmeti Turqis, pasi vendi ynë nuk ndodhet tek e njëjta pllakë tektonike. Ne nuk jemi në të njëjtën pllakë tektonike, nuk kemi impakt drejt për drejt në territorin shqiptar. Aktiviteti sismik në Shqipëri është i pranishëm, ka thënë ai. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.